Do të shohim një vepër që nuk është pa në rajon dhe do të jetë, jam i bindur, këtu po ju premtoj, aeroporti ma i bukur në rajon. Ne kemi aplikuar një interier në cilin jemi duke punuar që 10 muaj vetëm në BIUK-un dhe në detajet e interierit. Kemi një interier, i kemi dhënë edhe një emër, një Fusion Glam, që dhe, ku kemi marrë, do të çdo gjë që është efektive, e përdorshme, e bukur, e jetueshme, e fort, e qëndrueshme, kemi marrë dhe kem ndërmend ta inkuadrojmë në interieret e këtij aeroporti. Ky aeroport do të jetë aeroport shumë funksional, një aeroport që kryeministri ynë do të mburret. Ky ka qenë qëllimi.